Tenton panaritika kohë që punon për çeljen e ekspozitës personale më të fundit të tij të quajtur Hapësira, forma dhe ngjyra. Procesi krijues për të fillon nga grimcat e realitetit, por duke u dhënë atyre perceptimet dhe ndjenjimet e tij. Optimist apo pesimist e pak rëndësi ka, për të ka rëndësi që çdo kush të gjejë diçka personale në telajon e tij. Realiteti ka efektin e vet tek çdo njëri nga ne, por nganjëherë është më mirë që ta interpretosh realitetin në mënyrën tënde sesa ta paraqisësh atë ashtu siç është, se realiteti ka defektet e veta. Janë pikërisht ndërthurja këtyre tre elementëve, hapësirës, formës dhe ngjyrës, që i japin dritë pikturës së tij, dhe me ngjyrën duket se ai nuk është as pak i kursyer. Po tematika e Mirfield është fakti që ngjyra dhe ajo që reflektohet mes ngjyrës, drita, hapësira, sirrina, ato të kompozuara bashkë në njëra tjetër, në një telajo, po më fare thjesht. Telajo e bardhë është një gjë e frikshme, ti duhet ta kthesh atë në ti japësh jetë. Unë gjykoj se ndoshta e para në këtë dynjë ka qenë dashuria dhe fjala ka ardhur si një nevojë për të shpjeguar se çfarë është dashuria. Të dyja bashkë për të treguar që kjo botë mund të ketë edhe ngjyra. Ngjyra të cilat sot na i sjell Entoni, siç na sjell edhe grafikën e tij të trishtuar, të dëshpëruar dhe me një filozofi këlthitëse për të na treguar që kjo botë shkon nga bardhëzia ke ngjyrat e anasjelltas. Ashtu si që quajton edhe miqtë e tij, që çdo kush nga ne është shkuar që ai mbart, edhe për panaritin, fëmijëria e tij është shenjë në panelat që ai hedh. Ekspozita që ndron e hapur në Muzeun Historik Kombëtar.